Mirë se erdhët në InfoPlus të nderuar shikues me informacionet nga vendje bota, do të jemi bashkë deri në orën 18. Vetëm pas pak do të flasim për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë, mirë po fillimisht do të ndjekim zhvillimet kryesore të ditës. Departamenti Amerikan i Shtetit shprehu zhgënimin për mbylljen e 6 njësive të bankës postare kursimore të Serbisë në veri të vendit, duke thënë se ky veprim nuk ishte i koordinuar me partnerët ndërkombëtar dhe si se i përshkallëzon tensionet. Një zëdhënës i Departament të Shtetit tha për zërin e Amerikës se veprimi minon perceptimin se Kosova po vepron me vullnet të mirë për zgjidhjen e çështjeve me Serbinë përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Policia e Kosovës përmes një aksioni ka mbyllur dje 6 njësi të ashtu quajturës bank postare kursimore në veri të vendit. Bashkimi Evropian ka reaguar lidhur me operacionin e djeshëm ndaj institucioneve financiare serbe në veri të Kosovës. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano ka thënë se mbyllja dhe konfiskimi i këtyre zyrave pa paralajmërim apo bashkërendim paraprak është përshkallëzues dhe bie ndesh me frymën e normalizimit. Bashkimi Evropian ka thënë se me shqetësim ka përcjell operacionin policor të SHN-s në zyrat e bankës e kursimeve postare serbe në veri të Kosovës. Mbyllja dhe konfiskimi këtyre zyrave pa paralajmërim apo koordinim para prak dhe vetëm pak dit pas takimit të fundit të dialogut ku trajtua dhe çështja ambienteve të kësaj banke, është përshkallëzuese dhe bie ndesh me frymën e normalizimit, si dhe cënon mirëbesimin e Kosovës në arritjen e normalizimit të marrëdhënieve përmes dialogut, thuhet në komunikatën për shtyp të lëshuar nga zyra e shtypit e të nënshkruar nga zëdhënësi Peter Stano. Këto veprime të autoriteteve kosovare cilësohen si të pa koordinuara, ndërsa të njëjtat, siç thuhet në komunikat, vënë në rrezik zbatimin e marrëveshjes për rrugën e normalizimit. Operacioni i SHN-s dëshmon sërish se autoritetet e Kosovës kanë prioritet veprimet e njëanshme dhe të pa koordinuara, se sa bashkëpunimin me meqt dhe aleatët e saj nënvizohet në komunikat. Bashkimi Evropian tutje i kërkon Kosovës dhe Serbisë që të kthehen në tryezën e negociatave dhe të pajtohen me propozimin e fundit të kompromisit të prezantuar nga pala evropiane, e i cili u lejon përfituesve të kualifikuar të marrin transfere financiare nga Serbia. Nga BE gjithashtu porosisin se statusi të gjitha strukturave dhe shërbimeve të mbështetur nga Serbia në Kosovë është paraqartë zgjidhet në dialog e në lidhje me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Edhe emisioni NATO-s në Kosovë KFOR ka reaguar pas aksionit të djeshëm në veri, duke thënë se është njoftuar pak para aksionit të policisë. Në një komunikat për media, KFOR-i ka thënë se pret konsultime me kohë për çdo veprim të policisë së Kosovës apo të forcës së sigurisë së Kosovës që mund të ndikojnë në sigurinë rajonale. Kurse Ministri i Financave Hekuran Murati ka thënë se aksioni djeshëm i policisë e Kosovës në veri ishte i leqëm. Këto deklarime a i bëri në konferencen me Ministrin Liburna Aliu pas mbledhjes së qeverisë. Aty u morë vendim që të shtyhet deri në vitin 2026 projekt ligji për ratifikimin e amandamentit të marrëveshjes financiare për IPA ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Në lidhje me aksionin e djeshëm të cilit po i referoni, është dyshimi bazuar që aktivitetet të tila pra janë zhvilluar pa pasur licencën për kace financiare e që është e kundërligjshme dhe ka pasur e ligjore në lidhe me këtë. Problematika çdoherë ka qenë, si që ka thënë edhe kryeministri, me mënyrën se si janë sjellë parat me thas, cash, dhe nuk është ditur se ku po shkojnë. Nëse flasim për mbi 200 milion euro në vit që kanë hyrë, s'paku të deklaruara në kufije, që pastaj nuk është ditur ku po shkojnë, mund të them me sigurit të plot që nëse shkani dhe i vizitoni zonat, pra komun, 4 komunat në veri të vendit, e shihni sigur që aty nuk kanë hyrë 200 milion euro në vetë. Pra parat kanë shku diku tjetër. Dhe kjo ka qenë problematika që është dashur të adresohet në mënyrë të vënjes së rendit edhe ligjit në vijë. Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike shqyrtoi raportin vjetor të performancës së zyrës kombëtare të auditimit për vitin 2023. Gjatë mbledhjes së këtij komisioni kishte replika e kundërreplika mes deputetëve të pozitës dhe opozitës.
ti je një shpifës, për deri sa ti mua, në zu, absolut. Një ajnesh e dëshmune, që i ke vjetë 2.1 milion euro, dhe kanë lëzu barnaturët e tua, pas kësoj dje dhe spektakulore. E din krej qytetarë, kush jeti? Unë po thëmë mësot e ndashin. Ti je shpifës, ti je shpifës. Unë po të regoj që ti je shpifës. Une ty për shpifje, kome të pa ditë në qikonë. Mos e broni të keqen, se nuk ju bënë erë, Halin, nuk bënë erë. Kurse soj, përket o biliqit, në biliq PDK-ja ka qenë stabile, ka mujtë... Për po sfidat e veta, po aty ty të ka mujtë... Ka mujtë një kandidati pavor, papartist, ka mujtë ty, edhe si jeshku e ke bashtru me cindra familjor, justin punë kek të lagipi, edhe s'ta ka nejë votën për kryetar. Falemderit. Hajdar, mos shpef. Po folëm për shka dush, edhe për i përlepens, edhe për ndërtim shtëpive, edhe për gjitha folëm, Hajdar. Po, Hajdar, po na e dim kush ke qenë ti, kur ke qenë drejtori i përlepensit. Na e dim... Burëm me krejtë që akum bu, edhe për i përlepens, une nuk e kom punësu, po më burëm me krejtë ato që akum bu, edhe në jemi lumëtur me krejtë që akum bu, së mundësi me bu për vendin dhe për institucionet. Kurse zëti Thoqi, vesh një për dregojnë, që ato shpia që i tha kolegu Qolla, që i ndërtu që ta shmi vlerësue, i ki ndërtu ti, ti edin me kon i ki ndërtu, se zdashtë të me full me emna, e ta shumë po flasë vemna, që ato 500 mil, mi vlerësue, i ki bu ti, ti e ajë që shko negocion me atë vlerësu, si mi a vlerësu, ato që i pagull, konë mi pagu e mësë mi pagu ma përpora, e me shtin ram, je ti, jënë prokuri, po prokuria gabon se shtin burg ty, se ti dush me ku në burg jo deputet. Unë eftaj prokurorin, për gjdo kesë përdërim që është bu, edhe në fshatë Shqipitull, në edhim për zëvendës ministrat e ju, së kanë ndërtu atje? Në dhomat e specializuarat Kosovës në Hagë, po vazhdojnë procesi gjyqësor ndaj krerve të UÇK-së, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Dëshmim po ajep Dietri Kjansh, i cili si pas për mbledhjes e paracitur nga PSP-ja në gjykat, ka shërbyer si oficer Gjermani Kforit në zonën e Prizrenit. Sërish, vendi është zona për para godinës e mupit. Ndërkohë që se i takon personave që janë këtu, shikojnë në të majt një oficer të policisë ushtarake Gjermane dhe janë të dy oficer të tjërë të cilët unë nuk i njohë dot, nuk i identifikoj dot. E gjithë kjo kam dodur për para godinës e mupit. Mund të them, po ashtu që makina e tipit gjip që ka këtë këforit të shkruar dhe më shkruar dhe aja ka qënë makina që përdorja onë. Pyetje, a mund të shpjegoni të shkritarë se si ndodhi që armët që i shikojmë këtu për dhe, pra në tokë, kanë përfunduar aty? A mund të shpjegoni këtë që? Përgjigja, po, pasi kishë ndaluar, jo, ndoshta jo ndaluar, ta formuloj ndryshe. Pra, pasi i kishë marë liderit e UÇK-së, i kërkuam që të dorëzoni në mëndër vullnetare armët. Këtë gjata e bënë, në të mund shikoni që të gjitha dorëzimet janë materialet të cilat ne kemi gjetur përveç armëve të cilat të dorëzuan në vullnetarisht, si që thash. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka kujtuar masakrën e Stagovës Kaçanikut. Osmani në një postim në Facebook ka shkruar se 25 vjetë më parë forcat paramilitarët të regjimit genocidal të Serbis në fshatin Stagov vran 13 banor të fshatit. Osmani tha se ende askush nuk është dënuar për këtë krim makabër, ndaj nuk do të ndalen në angazhimin për vendosjen e drejtësisë. E kryetari Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kujtuar të rënët e 21 maj të vitit 98. Haradinaj ka kujtuar herojnë Myrt Zeneli me bashkluftëtarët Faruk Elezi, Arben Krasniqi, Gjezair Sylla, Qaush Fazlia dhe Isuf Morina. Haradinaj po ashtu ka kujtuar edhe herojnë Arben Haliti dhe tre vlezrit Mehmet, Ajet dhe Hetem Regja.
Do të flasim tani për krimet e kryera gjatë luftës nga Serbia, më shumë se 13.500 persona janë vrarë gjatë viteve 98-99 në Kosovë, të vrarë në vitin pra 98-99, ndërkaq prej përfundimit të luftës e fundit në Kosovë, rreth 70 persona janë dënuar për krime lufte para institucioneve vendore dhe ndërkombëtare. Nga viti 2000 deri në vitin 2008, krimet e luftës në Kosovë janë hetuar nga misioni kombeve të bashkuara në Kosovë UNMIK, ndërsa nga viti 2008 prej misionit të bashkimit evropian për sundim të ligjit EULEX. Ndërsa në vitin 2018, ky mision i ka dorëzuar të gjitha lëndët në Prokurorinë e Kosovës dhe në gjykatat vendore. Drejtorin ekzekutiv të Institutit të Krimeve të Luftës, Adhe Hetemi, e kemi në studio me të cilin do të flasim për dosjet e para të krimeve të luftës të arritura në këtë institut. Zoti Hetemi, mirë se erdhe në magazinën InfoPlus. Mirë se u gjeta, faleminderit për hapësirë. Atër janë bërë tashmë 6 muaj që nga themelimi i Institutit të Krimeve të Luftës të kryera gjatë luftës në Kosovë nga Serbia, po më intereson të di sa dosje deri tani keni pranuar dhe sa dokumentacion janë ofruar për krimet e kryera në Kosovë. Vlen theksohet që fillimisht si çdo themelim tjetër ndër një institucioni, do thotë ideja fillestare ka qenë ose energjia më e madhe në këtë periudhë na ka shkuar si ta quaj duke u munduar që ta krijojmë një infrastruktur ligjore, administrative, pastaj edhe infrastruktur fizike në kuadrë të cilët instituti do të punoj ose do të implementoj aktivitetet e veta. Me gjitha të paralelisht me për shambull dizajnimin dhe aprovimin e regulorë ose ndërtimin e zyreve, hapsirave fizike, apo një mini arkivit vogël që e kemi tani për momentin, ne kemi punuar edhe në mbledhjen e materialeve ose dokumenteve të krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë. Deri në këtë fazë, gjithashtu po flasim, kemi arritur që t'i grumbullojmë mbi 2000 fotografi, për shembull, nga gazetar lokal dhe ndërkombëtar, më shumë se 1600 video materiale të cilat i dëshmojnë këto krime, pastaj një numër të konsiderueshëm të dokumentacionit të cilin fillimisht e ka dorëzuar Këshilli Koordinues i Asociacioneve të Familjarëve të Zhdukurve në Kosovë, por gjithashtu gjatë kësaj periudhe kemi qenë në proces të regjistrimit të materialit që e dorëzon Ministria e Drejtësisë dhe gjerëm tani kemi arritur me i kontrolu, si të me verifiku, do të kjo është një fazë para bartjes ose transferi diku rrëth 23 box file, që përquhën ose folderat që përmbajnë dëshmi apo dokumentimet të krimeve të ndryshme. Në proces të mbledhjes ose në fazën e negocimit apo në fazën e plotësimit të në dokumenteve për bartje, jemi edhe me një numër të konsiderueshëm të gazetarve të cilët kanë bërë dhe një kontribut shumë të rëndësishëm në dokumentimin e krimeve të kryera gjatë luftës, gjatë kësaj periudhe 20 vjeçare, fotoreporterve, pastaj edhe ndërkombëtarëve të cilët kanë punuar në periudhën e pas luftës, për shembull në identifikimin e varrezave masive ose personave që fatkeqësisht kanë qenë të varrozur në to. Do të thotë për momentin gjithashtu jemi duke diskutuar me njërin prej avokatëve të cili vjen nga Mali i Zi, por që është marrë me dokumentimin e një prej krimeve të luftës që kanë ndodhur andej. Gjithashtu gjatë kësaj periudhe, përveç takimeve dhe konsultimeve me organizata lokale, ndërkombëtare, institucione publike e tjera e tjera, kemi zhvilluar edhe një takim me të gjithë kryetarët e komunave, me qenë se në arkivat e komunave të Kosovës, gjithashtu gjatë fazës 99-2002, është ka pasur iniciativa për dokumentimin kryesisht të krimeve ekonomike, por edhe të krimeve tjera që e bërë në teritorin e Kosovës. Për momentin, jemi duke e bërë këtë pranim dorëzimin me komunën e Fushë-Kosovës, por shpresoj që me gjitha komunat e tjera do të ndodhe një njëjta gjë. Po, dhe e përmendët avokatin nga Mali i Zi, ka dokumentacion për masakrat e kryera? Njërën prej masakrave të cilën ai ka hulumtuar, ka një sasi të caktuar të dokumentacionit, zotëriu quhet Velia Muriq, dhe ka shprehur nga dëshmëri dhe interesim që materialin që ka arritur të mbledh ai dhe disa zotëri Haxhiu
ta dorëzojnë në Institutin për Krimet e Kryera gjatë luftës, dhe kjo është mase e mirë sa ardhur. Gjithashtu bashkëpunim ose tendenca për bashkëpunim kemi pasur edhe me gazetarin Auron Tari, ish gazetari i cili është nga Shqipëria dhe ka një sasi të konsiderueshme. Pra ideja është që Instituti i Krimet e Kryera gjatë luftës në Kosovë të shërbejë si pikë grumbullimi për të gjithë ata qytetarë nga Kosova apo nga vendet e tjera të cilët janë të interesuar që materialet e tyre ose dokumentet e tyre ti ruajnë, ti dorëzojnë në një institucion shtetëror i cili pastaj do të merret me trajtimin më të tjeshëm të tyre. Po, dhe zoti Etemi, po më intereson, përmendet shumë gazetar, përmendet fotoreporter dhe avokat, të cilët kanë sjell dokumentacione, qoftë me fotografi, qoftë me video nga masakrat dhe krimet të cilat janë kryer nga Serbia në vitet 98-99, por nga individ, nga qytetarët deri sot keni arritur të siguroni dosje të krimeve, të masakrave anën banë Kosovës që janë kryer në vitet 98-99? Shive, kjo është një proces i cili zgjatë shumë, edhe vetë periuda e përsaktimit të kontakteve e kështu me radhë kërkan një afat të caktuar kohor. Instituti, unë i përmenda qëllimisht gazetarët dhe organizatat, asnjëherë duke mos i janë shkaluar individet privat cilët ose përmes materialeve që i kanë, ose përmes dëshmive të tyre për ngjarjet që i kanë përjetuar vetë, në mëse të mirë se ardhurat do të kontaktohen gjithsesi dhe do të mbledhen dëshmitë e tyre. Gjatë ne në Kosovë jemi relativisht vonë me fillimin e iniciativës për grumbullimin e krimeve të kryer gjatë luftës, në mënyrë të mirë fillt, ashtu si që po pretendojmë të bëjmë tani ne si institut. Por është fat në fatkeqësi, e them shpesh që gjatë kësaj periude, gazetarët, organizatat jo qeveritare, individ në baza private kanë arritur që ta bëjnë një gjë të tillë, dhe tash instituti sigurisht që pretendon të ofroj bashkëpunim me ta dhe të mirë pres materialet që ata duan t'i dorëzojnë. Në këtë fazë, deri më tani jemi kontaktuar nga një numër qytetarësh gjithashtu, të cilët kanë shprehur gatishmërinë e tyre që dokumentet që i kanë t'i dorëzojnë në institut, dhe normalisht që është duke u punuar edhe me ta, por me qenë se sasia e materialeve që e kanë gazetarët, fotoreporterët, organizatat është ma e madhe, është ta unë, pra të dhe zgjeda me përmend ata. Po, dhe me që thatë që jemi vonë saj përket edhe krijimit të institutit dhe lëndve të cilat ju tashmë po i pranoni, sa është e vështirë dokumentimi dhe faktimi i atyre se çfarë ka ndodhur në vitet e luftës në Kosovë, marë parasysh që edhe shumë qytetarve, por ndoshta edhe gazetarve dhe organizatave tashme ju kanë humbur disa dëshmi, e në anën tjetër edhe shumë qytetarë të cilët i kanë parë këto krime me sy tashme kanë ndruar jetë. Sa është e vështirë faktimi i këtyre ngjarjeve të cilat kanë ndodhur në Kosovë? Është e vështirë, pa dyshim, por nuk është e pamundur. Do të thotë, instituti me anë të metodologjisë shkencore që e ka, që do të ketë si them ashtu, si mjetë për ta implementuar me anë të kësaj metodologjie shkencore, kujdeset në mënyrë të detajuar edhe për procesin e mbledhjes, edhe të verifikimit, edhe të përpunimit, edhe të arkivimit të materialeve. Dhe kjo metodologji është njëra prej mënyrave më të mira për ta arritur suksesin ose rezultatin e dëshiruar. Përparësia këtu është që me qenë se ne si institut kemi mundësi që të krijojmë raporte me të gjithë akteret që potencialisht kanë mundur të mbledhin materiale për një krim apo të caktuar, atëherë neve dhe na mundësohet gjithashtu mbledhja këtyre materialeve në një dosje të caktuar dhe në rast se mungon për shembull një dëshmi apo një deklaratë për ta përforcuar atë, ne do të kujdesemi pastaj që gjithashtu ta plotësojmë atë dosje me anë të
mbledhjes apo grumbullimit, verifikimit edhe të materialeve shtesë. Është padyshim është e vështirë, nuk është proces i lehtë, mirë po nuk është i pamundur. Ajo që ka nuk e bën këtë të pamundur është gjithsesi fakti edhe që kemi marrë një mbështetje deri më tani të gjerë edhe nga ana institucioneve të Kosovës, po edhe nga ana organizatave të ndryshme, medjave të tjerëve, do thotë ka një iniciativë për që të bashkohemi të gjithë dhe ta bëjmë dokumentimin e krimeve të kryera gjatë luftës dhe hulumtimin e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme. Me një bashkëpunim të gjerë, me një gjithë përfshirje dhe të gjithë aktorëve, një gjë e tillë është e mundur, normalisht duke e ndjekur edhe një profesionalizëm, një metodologji të duhur, të avancuar, shkencore, të punës, një gjë e tillë arrihet. Ndoshta jo fatkeqësisht të gjitha krimet që janë kryer, për shkak se numri i krimeve që është kryer në Kosovë qenë kogja i madhe dhe ka qenë i shtrirë të esen të tërë teritorin e Kosovës. Por, ideja është që të mbledhim aq ma shumë sa kemi mundësi dhe të kryojmë një institut i cili do t'i shërbej institucioneve në të ardhmen për të bërë dokumentim të më të tjeshëm, institucioneve arsimore për shamull për të bërë hulumtime shkencore, institucioneve edukativo arsimore për të ndikuar në ngritjen e vedijes së shoqërisë lidhje me atë se cilat kanë qenë krimet e luftës në Kosovë, etjera, etjera. Po, dhe para se të filloja bisedën, e lexova një lajm ku sot presidentja e Kosovës ka përkujtuar edhe masakrën e Stagovës, komunës Kaçanikut, ku 25 vjet më parë forcat serbe vran dhe masakruan 13 banor të këtij fshati. Me që sot është përvjetori i kësaj masakre dhe ka dhe masakrat të tjera, ka diçka ndonjë dokumentacion, ndonjë fakt që ka arritur nga kjo masakrë në institutin që ju udhëheqni? Nga kjo masakrë specifike, fatkeqësisht nuk kemi ndonjë dokumentacion, mirë po gjatë kësaj periudhe instituti ka arritur që ta dizajnoj, por edhe ta plotësoj një listë, një lloj databaze, e cila nuk i ka na shpresojnë që të përmbushet me detaje edhe më shumë në të ardhmen, që numëron diku rreth 107 masakra deri më tani. Numri i masakrave që kanë ndodhur në Kosovë është më i lartë se ky, por ne shpresojmë që gjatë kësaj periudhe kohore, gjatë në muajt dhe vitet në vijim, ne do të arrijmë që ta plotësojmë ose ta përmbushim këtë databazë edhe me më shumë informacione, qoftë për këto 107 masakra që i kemi identifikuar apo i kemi listuar deri më tani, qoftë për masakrat e tjera që fatkeqësisht nuk kemi arritur akoma të mbledhim të informata për vendodhjen e tyre. Në të njëjtën kohë, për momentin, ka filluar një grup i kolegëve gjithashtu të punojë në dizajnimin e një database e cila do të përmbajë informacione lidhje me varrezat masive në Kosovë. Edhe pastaj kjo database do të jetë e hapur edhe për ata që janë të interesuar që të bëjnë hulumtimet më të tjeshme në këtë fushë, por edhe për nevojat e institutit. Mos të harrojmë, gjëse nuk ka shifra të sakta ose egzakte, ose variojnë të shifra, dikun parashifet se në Kosovë ka ndodhur rrëth gjatë periudës 98-99, rrëth 400 masakra, dhe në periudën e pas luftës kanë arritur që të identifikohen rrëth 500 vareza masive. Po, po thamë, shifrat nuk janë fatkeqësisht sakta akoma, dhe ne po pretendojmë që të kontribuojmë në këtë drejtim, në kuptimin që të kemi shifra sa më të sakta që është e mundur lidhje me të gjitha llojet e krimeve të kryer gjatë luftës në Kosovë, më qenë se me ligjë e kemi mandatin që të dokumentojmë ose të hulumtojmë krime kundër njerëzimit, krime ekonomike, krime psikosociale, krime të shkaktuara në ambient, ose krime në objektet e trashëgimisë kështu me radhë. Po, dhe me që jemi duke folur sa i përket masakrave, pikrisht me datën 23 maj, pra edhe 2 ditë, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara pritet që të votojë një propozim rezolut për shpalljen e 11 korrikut, ditë ndërkombëtare të kujtimit të shënimit të gjenocidit të vitit 95 të Srebrenicës. A do të ndikoj kjo rezolut dhe si nism në raport me masakrat dhe krimet që janë kryer në Kosovë? Unë e konsideroj të domosdoshme fillimisht të njoftoj se instituti është, mandati institutit është që të dokumentoj dhe të hulumtoj krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë.
ndërsa nuk e ka mandatin, nuk është institucion hetus, por është institucion dokumentus, dhe unë shpresoj që pastaj materialet që ne arrim ti dokumentojmë, ti shërbeni edhe institucioneve të drejtësisë, pse jo, por edhe akademikëve, organizatave, gazetarëve, e kështu me radhë. Unë shpresoj që një gjë e tillë tregon edhe për ngritjen e vetëdijes së komitetit ndërkombëtar, por edhe për qytetarët e rajonit të Ballkanit Perëndimor dhe normalisht që kjo do të ketë një ndikim pozitiv, shpresoj, edhe tregon për ngritjen e vetëdijes së opinionit publik lidhje me krimet e kryer gjatë luftës në Kosovë. Dhe ne gjerë më tani për shkak se instituti pretendon që të ketë një ndikim në këtë drejtim, kuptimin që të jetë edhe ky një pikë, një institucion që të shërbejë hulumtuzve ndërkombëtar dhe për analizat më të thjeshtë sa i përket Ballkanit në përgjithësi. Andaj ne kemi iniciuar një lloj bashkëpunimi me institucionet në Sarajevo, për shembull Srebrenica, memorialin e Srebrenicës, dhe normal që duam që të përfitojmë edhe nga ekspertiza e tyre në dokumentimin e krimeve të luftës. Madje në takimin tonë të fundit që e kemi pasur është diskutuar gjithashtu për iniciimin e një memorandumi të bashkëpunimit mes këtyre dy institucioneve, meqense ata kanë një përvojë pak më të gjatë në dokumentimin e krimeve të kryera gjatë luftës në Bosnë dhe Hercegovinë. Dhe në takimin e fundit që e kam pasur me doktor Emirin, gjithashtu më kanë njoftuar që ata posedojnë edhe një sasi të dokumenteve apo materialeve që dokumentojnë krimet në Kosovë dhe ideja është që të ketë edhe një bashkëpunim rajonal në këtë drejtim, në mënyrë se në fund fundit kjo është një çështje për të drejtën humanitare dhe ne duhet të bashkëpunojmë të gjithë në të që të dokumentojmë këto krime që kanë ndodhur. Po, dhe a jemi vonë si Kosovë që ta dërgojmë dhe të fillojmë një nismë, një rezolutë sa i përket krimeve të kryera në Kosovë? Ju thash, detyra e institutit është që të merret me dokumentimin dhe hulumtimin e krimeve të kryera gjatë luftës, pastaj janë institucionet e tjera që në momentin kur e shohin të arsyeshme një gjë të tillë, sigurisht që do të veprojnë. Insistimi jon është që të krijojmë materiale dhe dokumente që tregojnë për krimet e kryera gjatë luftës, të normal të japim ato në shërbim të institucioneve tjera që pastaj çështjet e tilla të shtynë tutje. Po, dhe kush është mandati, i kujt është mandati që të nisë, të fillon një nismë për dërgimin e një rezolute në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara? Nuk është institutit. Nuk është juaje. Nuk është mandati. Duhet të kemi institutit edhe në mbështetje, normalisht nga shtetet që të nisin një nismë të tillë? Unë jam i thari asaj që ne t'i koordinojmë aktivitetet e jo t'i duplifikojmë ato. Edhe mendoj që në koordinimin e aktiviteteve të kësaj natyre, ajo që do të mund më smiri të kontribuojë instituti, është të dokumentoj krimit e kryer gjatë luftës, t'i hulumtoj ato dhe t'i bëj të qasme për institucionet e tjera, por edhe për publikun. Dhe si është duke shkuar, se me që po thoni që nuk jani, instituti nuk është përgjegjës, dhe besoj që shumë qytetar shikues të televizionit Kosovës, të cilët po e ndjekin në këto momente, këtë intervistë ju intereson, sepse ndoshta kanë edhe fakte e argumente të shumta për atë se çfarë kanë kryer forcat paramilitare serbe në vitet 98-99, ku mund ta gjejnë institutin dhe si mund të arrijnë deri tek ju që t'i sjellin të gjitha dokumentacionin që dëshmojnë krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë? Ju falenderoj për këtë pyetje. Do të thotë instituti ka zyrët në objektin e arkivave shtetërore. Arsyeja pse kemi vendosur që të jemi atje është sigurisht përfitojmë edhe nga ekspertiza atij institucioni sa i përket arkivimit, përpunimit, dokumentimit e kështu me radhë. Por ne jemi të qasshëm edhe letë të komunikushëm edhe përmes formave të tjera, që është janë e-mailat, që është janë rrjetet sociale, kështu me radhë. Deri më tani ka pasur raste qoftë edhe nga vizitat e tona në teren, por qoftë që edhe përmes e-mailit apo përmes rrjeteve sociale jemi kontaktuar, kemi vënë kontakt me njëherë, është një janë krijuar disa proces verbale, kishim e thonë ashtu, që duhet të plotësohen për pranim dorëzimin e dokumenteve. Normalisht që ne ju kemi ndihmuar dhe kemi ofruar asistencën tonë në plotësimin e atyre dokumenteve dhe ka pas, kështu kisha me thonë, shkëmbim të mirë në këtë drejtim, andaj gjithë se cili prej atyre që mund të kenë
informacionet e kësaj natyre apo materiale në të ndjen të lirë, ta kontaktojnë institutin, tek e fundit instituti është edhe i tyre, instituti është i krejt Kosovës dhe ne gjithë se cilit duhet ta shfrytëzojmë rastin që të kontribuojmë në këtë drejtim dhe ta pasurojmë atë me materiale ose dokumente që dëshmojnë krimit e kryer gjatë luftës në Kosovë. Blen teksohet që natyra ose llojet e materialeve që i mbledhim ne për dokumentim janë materiale të shkruara, audio materiale, video materiale dhe foto, për shkak se si thash, ideja është të bashkërendojmë aktivitetet me institucionet e tjera, jo të duplifikojmë ato. Andaj, për artefakte, gjëra tjera, sigurisht ne kemi muzeun e Kosovës, por edhe institucionet tjera që merren me grumbullimin e atyre materialeve, andaj ne jemi fokusuar vetëm në këtë pjesë. Po, edhe marë parasysh që masakrat e kryera në Kosovë kanë ndodhur në viset, edhe në viset malore në qytetet të ndryshme të Kosovës. A keni staf të mjaftueshëm si institut që të gjitha ata qytetarë, qoftë edhe për arsye të ndryshme, nuk mund të vinë ti vizitojnë zyrat e institutit? Keni staf të mjaftueshëm që mund të dalin në teren dhe të vizitojnë këto zona ku mendohet se ka pasur masakra e krime të kryera gjatë luftës? Ne, unë thash, krejt në fillim që jemi me fat që kemi pas një mbështetje të gjerë nga të gjitha institucionet, për edhe organizatat dhe të tjerët që ta funksionalizojmë institutin në mënyrën sa më të mirë të mundur dhe në mënyrën sa më të shpejtë të mundur. Andaj, për një periudhë relativisht të shkurt kohore, kemi arritur që ta finalizojmë rregullorën për funksionalizimin institutit dhe sistematizimin e vendeve të punës. Dhe kjo rregullore parashef dikun rreth 74 punëtorë për institutin, por në janë edhe disa procedura tjera administrative që marrin kohën nga njëherë për, edhe që duhet ndjekur pa tjetër. Për momentin jemi në proces të rekrutimit të 25 punënësve dhe sot veç ka përfunduar faza e testimit të tyre dhe gjatë muajt, ose dy muajve të ashëm, besoj që një numër i konsideru shumë i tyre dhe të fillojnë punën në institut. Dhe kjo i bie që instituti atëherë funksionalizohet në tërsi. Pastaj në ndërkohë në rregullore parashifën që përveç punonjësve në qendër, do të thotë në zyrën qendrore të institutit këtu në Prishtinë, ne do të shtrihemi edhe në të gjitha rajonet e Kosovës, respektivisht secili rajon do ta ketë të paktën nga një zyrtar që merret me mbledhjen e dokumenteve që dëshmojnë krimit e kryer gjatë luftës në Kosovë. Pastaj proceset e verifikimit, përpunimit, arkivimit do të bëhen në qendër edhe për çështjet e sigurisë, por edhe për çështjet e ekspertizës më të madhe që mendojmë ta fokusojmë në nivelin qendror. Por gjatë kësaj periudhe dhe për shkak të një numri të konsiderueshëm të përvjetorëve që kanë qenë, ne kam shfrytzuar rastin që të jem prezant edhe në terren edhe në ato zonat më të thella, edhe mund të them që në rastet të tilla kur qytetarët nuk kanë mundësi që ta bëjnë një gjë të tillë, ne kemi shprehur gatishmëri që të shkojmë, të afrohemi tek ta dhe të mbledhim materialet, sigurisht të ndihmojmë paraprakisht për plotësimin e këtyre materialeve, sepse ideja është që me pas edhe një procedurë të mirëfillt administrative, ka pasur raste shpesh, ose ndëgjojmë kur njerëzit tonë i kom dërzun këtë institucionin, për nuk e di ku kanë mbetë materialet. Tash ne duhet të sigurohemi në çdo mënyrë që edhe pala që dërzan, por edhe pala që i pranën, të ketë të dokumentuar qysh prej fillimit, sasinë e materialeve, llojin e tyre e kështu me radhë. Sepse ka pasur shumë qytetarë që menjëherë pas përfundimit të luftës në shumë organizata të ndryshme, por edhe në komuna, siç e përmendët ju rastin e Fush Kosovës, që ato materiale të cilat i kanë pasur edhe i kanë dorëzuar qoftë në për komuna, qoftë në organizata të ndryshme të cilat kanë funksionuar në vend menjëherë pas përfundimit të luftës. Dhe përveç Fush Kosovës, jeni duke biseduar edhe, se e përmendet që keni pasur takime me asociacionin e komunave, jeni në takime me ato komunat të cilat kanë qenë më të prekura nga krimet e kryera gjatë luftës? Takimin e kemi pasur me kryetarët e komunave dhe takimi është organizuar nga Ministri Krasniqi, Ministri Pushtetit Lokal, dhe tëtë, si pas informacioneve që i kemi në se cilë e komun, duhet të ketë, ose ka mund të ketë pasur një arkiv i cili posedon dokumentacion lidhje me, sidomos, krimet ekonomike ose dëmet ekonomike që janë bërë gjatë periudhës së luftës Kosovë. Sepse komunat në atë fazën fillestare në vitin 99 deri në 2001, është duket,
kanë bërë një farë lloj evidentimi se sa ka qenë numri i shtëpive të djegura, i kafshëve të ekonomive familjare e kështu me radhë. Edhe për atë arsye edhe kam lutë ministrin Krasniqi që ta organizojë një takim të tillë në mënyrë që t'i njoftoj kryetarët e komunave se tash nuk keni nevojë për shembull me i mbajt në arkivat e juaj ose mundeni me i mbajt një kopje dhe në kopje është mirë që të dorëzohet në institut. Si thash, për momentin kemi filluar punën me do të thotë regjistrimin edhe këtë bartin e materialeve nga komuna e Fushë-Kosovës dhe unë shpresoj që së shpejti do të kemi rastin ta bëjmë të njëjtën gjë edhe me komunat e tjera. Në takimin që e kemi pasur me kryetarët e komunave, thash të gjithë ose shumicë të gjithë prej tyre kanë shprehur gatishmërinë që të ndihmojnë në këtë drejtim dhe të kontribuojnë në këtë drejtim. Dhe të ketë një bashkëpunim mes komunave dhe institutit. Patjetër. Po, sepse tek e fundit nga një kopje nëse ndajnë me institutin, ata prapë nuk është se humbin diçka, vetëm se përfitojnë për shkak se në institut është kjo pika e grumbullimit edhe normalisht, në qenë se ne jemi të vendosur në objektin arkiva, aty për shambull edhe çështja e sigurisë është më e lartë, sa i përket dëmtimit të materialeve, sa i përket proceseve të ndryshme dëmeve nga anë natyrore që mund të ketë një materiale kështu. Janë sigurta të gjitha materialet sigurisht, të grumbulluara deri më sot. Objekti i arkivit shtetit i plotëson standardet e kërkuara për të qenë arkiv dhe ne kemi bërë një marrëveshje me arkivin e Kosovës, me drejtorin Bislimi dhe si rezultati kësaj kemi vendosur na është krijuar një hapësirë për të qëndruar aty dhe ti farformën e të ndajmë hapësirët dhe të kemi këtë përfitimin, saj përket aspekt të siguri, saj përket ekspertizës që ata e kanë në arkivim dokumentim në këshu me radhë. Sot e temi falimderit që keni qenë pjesë e magazinës Info Plus. Falimderit për hapësirën. Do të vazhdojmë tutje rrjedhën e magazinës të nderuar shikues me informacionet të tjera të ditës. Kryeministri Albin Kurti arratisjen e të dënuarit për vrasjen e policit Triumfriza Enver Sekiraqës e ka quajtur dështim të sistemi gjyqësor që po vazhdon në vetë arratiset nga drejtësia. Vrasit e policëve në liri janë kulmi i padrejtësisë, tha Kurti në mbledhjen e qeverisë. Në fundjavën që po e lëm pas, kuptuam që njëri prej personave më famkeq nga bota e krimit, i cili javën e kaluar u dënua përfundimisht nga gjykata me 25 vjet burgim për vrasjen e Triumfrizës, policit Kosovës, është arratisur. Të gjithë ata që e ka njohur Triumfin e përshkruaj një zëri si profesionist pashoq, shkath në detyrë e shumë njerëzor me qytetarë. Triumfin e kam takuar edhe unë dhe kam po këtë përshtypje. Arratisja e personit përgjegjës për vrasjen e tij, Enver Sekiraqës, është dështim i sistemit ton gjyqësor që vazhdon të arratiset vetë nga drejtësia. Edhe më e rëndë bëhet situata kur këso rastësh nuk përbëjnë më përjashtim, nuk ngjajnë më si rastësi. Qeveria e Republikës Kosovës angazhohet për çdo ditë për të përfshirë të gjithë qytetarët nga të gjitha komunitetet padallim në jetën institucionale, zhvillimin ekonomik, drejtsinë sociale të Republikës sonë përbashkët. E Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka suspenduar gjyqtarin në rastin e Enver Sekiraqës. Përmes një komunikate, Këshilli Gjyqësor i Kosovës bën të ditur se Këshilli bazuar në kërkesën e autoritetit kompetent me shumicë të votave vendosi për suspendimin e gjyqtarit që është subjekt i hetimit deri në një vendim tjetër të Këshillit. Këshilli po ashtu vlerësoi se suspendimi i subjektit të hetimit në këtë fazë të procedurës do të krijojë parakushte që paneli hetimor ta hetojë në tërësi çështjen në mënyrë të pavarur, objektive dhe të pandikuar. Bullgaria do të dërgoj trupa në Kosovë në kuadrë të këforit. Zëvendës Ministri Bulgar i Mbrojtjes, Radostin Ilev, dhe Shefi i Mbrojtjes, Admirali Emil Eftimov, do të marrin pjesë në një ceremoni formale për të përcjell njësinë e tyre ushtarake për në Kosovë, e cila vjen në kuadrë të misionit paqërues të këforit të NATO-s, më falni, raporton mediumi Bulgar Novonite. Mbi 100 antar nga brigada e 3 komanduese në Blagovrat do të dërgohen për operacionet të këti misioni. Kontingenti Bulgar do të përfshihet në aktivitete që kanë për synim mbështetjen e përpjekjeve për të rikthyer dhe ruajtur sigurinë në Kosovë.
Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka denoncuar përpjekjen e gjykatës ndërkombëtare penale për të arrestuar për luftën në Gaza. Të nderuar shikues, me blokun e lajmeve të përgatitur nga Arena ndërkombëtare, mbylli magazinën për sot, bashkëdoshi jemi nesër. Absurdi bashkëri që la të vea behag. Kryeministri Benjamin Netanyahu ka denoncuar me zemërim prokurorin e gjykatës penale ndërkombëtare për kërkimin e urdhërarrestit për të së bashku me liderët e Hamasit për krimet e dyshuara të luftës në konfliktin e Gazës. Netanyahu tha se ai hodhi poshtë me neveri atë se Izraeli Demokratik u akuzua me ata që ai quajti vrasës masiv. Komentet e Netanyahu të bën jehon nga presidenti Amerikan Joe Biden, i cili tha se nuk kishte ekuivalens mes Izraelit dhe Hamasit, ndërsa sekretari i shtetit Antony Blinken e ka quajtur masën të turpshme, duke sugjeruar se kërkesa për urdhër arrest do të rrezikonte edhe përpjekjet e vazhdueshme për të arritur një marrëveshje armpushimi. Ndryshe, Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara nuk janë antarë të gjykatës ndërkombëtare penale e cila u krijua në vitin 2002. Kryeprokurori i gjykatës për krime Karim Khan ka thënë se kishte prova të arsyeshme për të besuar se Netanyahu dhe ministri i tij i mbrojtjes Yoav Gallant mbanin përzitësi penale për krimet e dyshuara të luftës dhe krimet kundër njerëzimit në Gaza. Gjykata po kërkon gjithashtu një urdhër arrest për liderin e Hamasit në Gaza, Yahya Sinwar, për krime lufte. Hamasi hodhi poshtë të hënën vendimin duke akuzuar Karim Khan se po përpiqej të barazonte viktimën me gjelatin. Akuzat kundër liderve izraelit dhe atyre të Hamasit rrjedhin nga ngjarjet e 7 tetorit, kur grupet e armatosura të Hamasit sulmuan Izraelin duke vrarë rreth 1200 njerëz dhe duke marrë peng 252 të tjerë. Sulmi shkaktoi luftën aktuale në të cilën të paktën 35.500 palestinezë janë vrarë në Gaza, sipas Ministrisë së Shëndetësisë së Territorit të drejtuar nga Hamasi. Vdekja e Ebrahim Raisit së bashku me zyrtarë të tjerë të rangut të lartë për shirë ministrin e jashtëm të vendit e kalën krijimin e linjës së ashpër të Republikës Islamike të përballet me një të ardhme të pasigurt në mesin e rritjes së tensioneve rajonale dhe paknaqësisë së brendshme. Qeveria e Iranit ka organizuar disa ditëzije për klerikun 63 vjeçar ultrakonservator, i cili dikur ishte parë si një pasardhës i mundshëm i udhëheqësit suprem aktual Ayatollah Khamenei. Dita ka filluar me lutjet funerale dhe një procesion në qytetin Vere Perëndimor Tabriz, qyteti më i madh në rajonin malor Vere Perëndimor të Iranit, ku rrëzua helikopteri. Më vonë trupat e viktimave do të transferohen në qytetin e shenjtë Shit të Kom, ku trajnohen shumë nga klerikët që përbëjnë elitën teokratike të Iranit përpara se të nisen për në krye qytetin Teheran. Ceremonitë më dha janë planifikuar në gjanëmin e madhe Mosalla të Teheranit të mërkurën. Trupi Raisit më pas do të zhvendoset në faltorën historike të Imam Rezait në Mashhad, ku Ayatollah Khamenei do të kryej lutjet. Nuk ka asnjë indikacion se çfarë mund të ketë shkaktuar rrëzimin dhe pse ka shumë zyrtarë të lartë të qeverisë iraniane po udhtonin me një helikopter të vetëm disa dekadësh. Në momentet e para, pasi helikopteri Raisit humbi kontaktin të dielën broma, Turqia tha se monitoronte nëse helikopteri jepte ose jo një sinjal, por nuk ishte në gjendje të zbulonte asgjë. Të hënën media iraniane raportoi se shefi ushtarak i vendit kishte caktuar një komision për të vetuar shkakun e rrëzimit, i cili përfshin ekspert ushtarak dhe teknik. Udhëheqësit indigjent të Kaledonisë së Re thonë se planet të cilat do të lejojnë më shumë banor francez të votojnë në zgjedhjet lokale do të zbehin ndikimin politik të vendasve. Nuk janë të detaje rreth asaj se sa kohë Macron planifikon të qëndrojë në ishull apo çfarë do të bëjë atje. Një aeroplan transporti ushtarak australian është nisur nga Kaledonia e Re duke transportuar udhëtar të bllokuar pas trazirave që mbyllën aeroportin ndërkombëtar të ishullit. Kjo është i pari nga dy aeroplanet australian që kanë bëritur për të shpëtuar 300 qytetarë që janë regjistruar për ndihmë në territorin francez të pacorit. Trazirat filluan javën e kaluar pasi ligjvënësit në Paris votuan përmes ndryshimeve që do të lejojnë më shumë banorë francez të votojnë në zgjedhjet lokale, një lëvizje që liderët indigjen thonë se do të zbehë ndikimin politik. 4 civil përfshirë të paktën 3 banor indigjent të Kanak janë vrarë në trazirat së bashku me 2 oficer policie. Dhjetra të tjere janë plagosur dhe më shumë se 200 persona janë arrestuar deri më tani.
Përveç zjarreve dhe plaçkitjeve, turistët që kanë ngecur për më shumë se një javë kanë raportuar mungesë të ushqimit. Franca ka sjell 1050 policë shtesë për të rritur sigurinë në territor me 600 përforcime të tjera që do të mbërin në orët e ardhshme, tha të martën komisionari i lartë i Francës në Kaledoninë e Re. Ushtria është duke e vendosur për të mbrojtur ndërtesat publike, shtoi ai. Në fillim të kësaj jave, presidenti francez Emmanuel Macron paralajmëroi se ushtria do të duhet të qëndrojë vendosur në Kaledoninë e Re për ca kohë. Kaledonia e Re ka qenë një territor francez që nga mesi i viteve 1800.